BKBS që ishte një miks i 24 orëve të fundit. Interesante si çdo herë pjesa e rubrikës se çka ka ndryat. Ju e dini se çka vjen pas rubrikës çka ka ndryat, është vlera që vjen me tema ndryshme gjatë gjithë javës, jashtë të hënës dhe të pramës që vjen me përmbledhje të showbizit, mirë po gjatë tyre ditëve të javës mundohet që cil gjana interesante, kuriozitete, fakte që ne ndoshta shumë rrallë kemi ndëgju apo i kemi po apo ato. Mirëmëngjesi Vlera. Mirëmëngjesi Vali dhe mirëmëngjesi për shikuesve. Si jeni? Mirë te. Si jeni? Çka ndodhe? Për? A, me këtë 24 orëshin e botës të ndë. A ke pasi naj status anaj? Jo, bilet e kisha pasi të rubrikën e Valit se shumë pëlqej edhe pak ma e lejt. A për danë? Po. Seriozisht? Po. Ne bëjmë pazarin gjitha. Dilara, sot kemi me full për vendit e trashëgimisë botërore të UNESCO-s që duhet parë. Atëherë këto vende do të ka një vlerë jashtëzakonisht të madhe universale dhe mbrohen jashtëzakonisht shumë ndoshta nga shtetet, për shkak që kanë një veçantë ndoshta në botë. Kisha fillu me piramidat e mëdha të Gizës, që janë një nga 7 mrekullitë më të vjetra të botës, një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s dhe një simbol ikonik i Egjiptit. Ato ndërtuan rreth 4500 vjet më parë gjatë mbretërisë së vjetër në përëndim të lumit Nil jashtë qytetit antik të Memphis. Përndryshe konspiracionet për piramidat nuk ndalën kërë. Ta e keni parë që të mu ndalë diçka që... Unë prej që më ba me ditë vlerë, do më thotë gjithë mund shëtë diçka që mu edhe më një farë formë më mlonë kënë fëzë kështë, sepse dash me ditë edhe tutna me hime le dzu për to. Me ndodhë që janë ndërtu nga lianët, përshkak se janë shumë dhoja, edhe kushdo që i ka vizitu, do në kam familjarë që janë kënë e gjepte dhe i kam parë, edhe ata e kanë konfirmu që diqysh është e pa mundër për njëve si njerës, e menu që një njërës që konarë, ka mujtë me ndërtu një piramid ashtë madhe, dhe si janë me tona dhe njerës të njështë doja. A më ka pasë të disa fotografi, kështë që dikosh i ka publiku, ta është mundër me qenë edhe montazh që njerës kanë përnu në ta. Po që ata po thëmë, mundër me qenë edhe montazh, sëpse me i thonë do shta dikuj që alien. Veç firma konspiracionet në emision, kështë që... Rallë kush e besën, apo din? Po, smutë. Apo menon që kur janë ndërtu piramidat ka pas, kush me fotografua? Po du janë ku në telefonat. Kemi shumë foto të vjetra që e kanë arritë të shumë i disa kërë dojnë. Por që një tjetër që e kom dëgju, ka qenë se të parët tonë, pararësit, kanë qenë shumat në dhajse na, edhe kanë pas një fuqi që ne nuk e kemi, pra ndaj ka qenë e mundër. E ajfora nuk kanë pas, për ndoshta përshkak e të masisë e gjatësisë e personave, atëherë ka qenë e mundër. Gjithësësim... Ta është kur nga konfirmojnë këtë kërë, për mbetët shkenca nëse nga jarë për nga i studim, është Koloseo, është vendi trashëgimisë botërore të UNESCO-s i dytë, cili gjendet në Romë, për ndryshe ta mën e karakterizohen Romën, është i njërë më shperë si Koloseo, ishte amfiteatri më i madhë i perandorisë romake, kushdo që shkojnë në Romë, dështë ta është vendi i parë që e tërhek syrin ose mendjen e njërit për me e pasë, sepse është shumë i famshëm edhe është shumë interesant. Unë kur kam qenë ka pasë te për shumë njërës të pritë, edhe ka qenë dikojnë, ju dikojnë, po sakt bileta 50 euro për me një brenda edhe me e pa për ofër. Ke hyrë do në thonë brenda. Edhe sa këmë pritë. Po që është një interesim, jarë zakonisht i madhë, normalisht për këllisa. E, po të është një sen që e bërë njërë njëtë. Se tem, dhe nësë shkojnë në Romë, dyqysh nuk ishe një dyherë me bërë njëtë në sen. Jo, absolut. Menoj që për muzeje është kështo, nëse isha njërë, është okej. Po që ku një atmosferë shumë e mirë, është të te për antike, një ku shumë ndryshe prej kësaj që jemi tash. Është Taj Mahal, një nga thesaret e mëdha artistike të botës, një emblem e njohur më njëherë e Indis, është një mauzoleum ose varr i porositur në vitin 1632 nga perandori Shah Jahan, një nga perandorët më të mëdhenj për të vendosur trupin e gruas së tij, Mumtaz Mahal, të thotë një histori në vete.
E këtë si jam kone. Po, nuk jam kone. Po që, mbra pasaj është një histori mjaft interesante dhe kjo është ndoshta ajo që i ngrej vizitorët edhe që i ka bën një ndër vendet më interesante të trashëgimisë botërore. Është Madain Saleh, vendi më i madh i konservuar i qytetërimit të Nabatenzër në jug të Petrës në Jordani. Ajo përmban varre monumentale të ruajtura mirë me fasada të dekoruara që datojnë nga shekulli i parë para Krishtit deri në shekullin e parë pas Krishtit. Kam pa shumë fat në Jordani që i kam bo. Edhe të kjo është ndoshta historia që është jashtëzakonisht mate të një shekull para Krishtit që i ruajnë varre si monumente dhe ka shumë vizitor që janë të interesuar dhe me i dit storit mbrapa tyre. Është një vend tjetër, është vendi i madh i Chichen Itza, është vendodhja i lashtë e Majës Itza, ndodhet në gadishullin Yucatan të Meksikës. Vendi dikur ishte një nga qytetet më të mëdha dhe më të fuqishme të Amerikës para Kolumbiane. Kjo për mu ka qenë e re, nuk e kisha ndina jarë dhe pse kesh një rëndësit madhe, pasi që hëm pjesë në këtë listë, po që gjithsesi mendoj që pat vende më interesante se kjo. Po gjithë se si është? Po, është trashëgimi botërore edhe këto e kanë rëndësinë vetë, pavarësisht, domos për shtetin që gjendën. Është ishulli i Pashkëve, një ishull në juglindje të oqeanit paqësor, është i famshëm për statujat monumentale të quajtura Moai, të cilat u krijuan nga njerëzit e hershëm e Rapa Nui, Apenin Vajl. Njerës tjere ka mbogë dhe. Në vitin 1995, UNESCO e quajti ishullin e Pashkëve një set të trashëgimisë botërore. Është parku kombëtar Serengeti, caktuar si një set i UNESCO-s në vitin 1981. Parku kombëtar në Tanzani është një nga vendet më të ndryshme dhe më të bukura në tokë. Parku mbulon një sipërfaqe prej 5700 milje shkatror dhe përmban mira lloje kafshe. Do të thotë është më i madhi në botë edhe ka që ta llojet e kafshëve. Shumë kisha pas qejf se do shtaj mungon Kosovës një kërp të ligje. Unë e kom qenë veç një herë, ka qenë shkërp. Po, edhe, insaj. Po mendoj që te gërmia është një, po ka shumë pak. Është taj gjarëmi në përka. Kërgur tjetër. Apo, veçaj është ta. Kemi në Kosovë kulinari, po që nuk është ndoshta që mund është diqka shumë me eksploru, ose. Definitivisht. Po, sa mësme me të pakur gjoheq, është i bukur. Mi qupë mi, definitivisht kur dojmë i pa kafsha për shpejtë, se këm pa shumë shperë që i frekuentojnë edhe shkuper me një fëtun, dhe është në kafshet, se ka baja gjelloje. Është qyteti historik i Ajatha, se pak e pështirë me emrat, është i themeluar në vitin 1350, qyteti antik ishte kryeqyteti mbretërisë së Jamit deri në shekullin e 18-të. Qyteti ndodhet në një ishull në Tajland, i rrethuar nga tre lumenje që të qojnë në det, edhe pamja e ti është ka gja interesante dhe nuk është që e shesh shumë shpesh. Te i për ti vërë interesante, për dukat. Qëpa reflektime? Shumë të veçt. Është Shpela Kauet në Francën Jugore, cila përmban disa nga pikturat figurative të shpelave më të ruajtura në botë. Vlerësohet të jetë 36.000 vjet i vjetër, arti shpeles ka vetë, ka më shumë se 1.000 vizatime dhe këdendje dhe kjo gogja një këtim pas në kohë, pasi që me qenë 36.000 vjetë e vjetër, është mëse një fakt që të ngrejnë, do shta më shku me po se qëfar ka brenda, pra i ka 1.000 vizatime dhe këdendje brenda shpeles. I fundit është parku kombëtar Yosemet, e cila është tepia disa prej pejsazheve më spektakolare dhe pamjeve mahnitse në planetin tonë. Parku kombëtar meriton të jetë në listën tuaj të vizitave. Parku mbulon një sipërfaqe prej 1169 milje katror dhe përfshin shkëmbinje granite, korije gjigante, sekuja, liqene dhe ujvara. Ok, dytin fakt se unë ku me italian së latinë, tre pisha. Amor shumë i bukër, dhe më thonë. Shumë shumë i bukër, pëdokët. Me diam rrim dhe njëherë, jetës nuk i djetë, po të gjithë se se. Ku ka edhe njëherë sak?
Në tok. Kërni me asë, së ma murë me andja. Okej. Është me të vërtit një park të cilin e kemi parë shumë shumë. Shumë e fosht kënë kukë e në tokë. Jo, për një me emrat ndoshta pak qovë nga vjetërsia që e kanë qovë këta gurë që pojtat vlera, sepse kenë ishte një ditë që ati e tërë që në emri nuk e kuptova, po e rëndësishmo është që këto foto që vlera na ishë faqë, këto imazhë është i raport që para, më ndojna veç me një foto edhe po e mendojnë bashkë me shku me i vizitu se po na pëlqenjë, po me pa ma shumë fotografi, po me shku live. Po me pa syri, tamën atje syri njeri, të kështë me qenë diçka fantastike. Kështë se kjo park gjendet në Amerikë, pasi që Dilara është interesuar. Kur nuk i dihet, Dilara ka vizë ose mundet me pasë, kështë të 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 koncept në dhoja të Amerikës, kështë që kur të shkojmë, se ju me qenë edhe në listën tonë edhe parko, jo se me, kështë që... Na ushtu di shka në listë. Na ushtu matë New Yorkot. Shumë bukur, vëlla. Lerën e thashë... Coming soon. Po, a? Po. A, që të gjizë. Masi ko kanë tokë. Mujë në arritë. Po, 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 po. Ok. Kështë po të thëmë falenderit, sepse po shumicin për tyre, asë që nuk e këmë ditë që mundën me egzistu, s'po të përska i ke qetë, sepse DJ i shumë hëllim të se e forë. Në internet. Në internet, a? Edhe... Unë realisht isha kun shumë, pa informume për shumë sante, se ka që shka në bote, ka shumë fakte interesante, po që shkom të i letëzuan edhe të i ndoja informacionet, po mësojmë krejt bashkë, të që ishte e knaci i përsat, edhe që jemi nesër me shumë vizen në të njëjtën kohë, nëse më lem vali 5 gjarë. Dhe ndorë në ndërgëmbar, po po. Falinderit shumë vlera. Falinderit shumë knaci. Vlerë për gjithë këtë punë, që e bën gjithë donatë për me orë sot më ngjesë. Ta shë shkohat, kalojmë të kërë thire tona të veçanta, e njësi me komoditën, sigurisht mos harë.